Më herë ma shërë, është ajo pyetja që të bëjnë, nga je? Po. Është nga Albania. Really? Bëjnë kështu, Një fytyrë që është pa i fytyrë, si me kënë, si kur gëlltitet pesë limona. I thu, po pse, çfarë? Albania, dhe, pa histori, i thot, çka keni ju, s'kemi kurrgjë. Si thënë pa histori? Të Trojën, a e din luftën e Trojës? Po jo, në Greqi, thotë, jo më thonë, grekët, një fisi joni, të merrin në fisi tjetër. Është Dardania, është Shkodra, nuk është e Troja që është në Turqi, ba, ja, mirë, do ta lexoni më vonë. Ose tjetër, Romulo e Tomulo ishin fëmijët e Rrokit, që ishte nga Shkodra, hyn në det me zlleta, mbi xuni fortuna i qitin në Tirren. Edhe vdiqën e kryen Romën, është Enea me Romulo e Tomulon. Prandaj tham janë shumë nuk e besoshin. Ishte një debat për një këngë Zoja Shkodër që kishe krijuar Zoja Shkodër. Tekste muzikë, edhe thashë unë duhet të këndoj në shqip në CD Amerikës. Po thonë, pa, ai menaxheri ishte pak kështu nga ato me gjashtë cepa. Edhe sherif me gjashtë cepa. Po. Më tha Frederik, sorry. Frederik tha, Albania të flet, fucking language, kërkur se flet në botë që është kot farë.